successo. Io skaj. No, se ante ta. Loja e lidhjes me litar. Kjo është një lojë që kërkon bashkëpunim midis jush për të zgjidhur misterin e litarëve e për të shkëputur nga njëri tjetri. Do të duhet të jeni të lidhur kur të ketë rënë gongu i fillimit të sfidës. Do të duhet të shoqëroni njëri tjetrin gjatë të gjitha nevojave apo detyrave në shtëpi, deri në rënjen e gongut të mbarimit të kohës. Me rënjen e gongut të dytë, keni të drejtë të filloni të zgjidhni enigmën për të ndarë nga njëri tjetri. Nuk mund të përdorni asnjë mjet për të shkëputur nga njëri tjetri. Pra nuk mund ta prisni litarin, nuk mund ta vetëm ta zgjidhni. Zgjidhja e kësaj enigme mbetet vetëm në duart tuaja. Çifti fitues shpallet ai që do të shkëputet i pari nga njëri tjetri. Në qoftë se do ashtu. Fillimisht do lidhemi dhe do rrim, pastaj kur bjerë i dyti do ja, do lidh një çift që ta kuptoni. Edhe diçka, në qoftë se tentoni të zgjidheni gjatë sfidës, do me thënë gjatë parë ngongu dytë, skualifikoni direkt. Të gjithë, a i që e të? Nëse zgjidheni, do me thënë thohu edhe hej shqitarë, shu eliminosh. Ne do rrim afër? Ne do rrim do na lidh. Gjëja që bëjmë është me shumë. Kjo është një lojë që kërkon bashkëpunimin midis jush për të zgjidhur misterin e litarëve e për të shkëputur nga njëri tjetri. Do të jeni të lidhur kur të ketë rënë gongu i fillimit të sfidës. Do të duhet ta shoqëroni njëri tjetrin gjatë të gjitha nevojave dhe detyrave që keni në shtëpi, deri në rënjen e gongut për mbarimin e kohës. Me rënjen e gongut të dytë keni të drejtë të filloni të zgjidhni enigmën për të ndarë nga njëri tjetri. Nuk mund të përdorni asnjë mjet për të shkëputur nga njëri tjetri. Domethënë nuk është se mund ta prisni me gërshër apo po lidhim kur e bëjmë. Po na u jeni çka. Po na i jeni në banjë. Kur na i jeni në banjë, sa bukur do jetë të dy bash. Të gjithë më nga një partner në banjë. Tani, secili çift do ketë një litar të kuq dhe një litar të bardhë. Kush është çift për momentin? Ja. Hajde këtu buçka. Unë mund t'ja zgjidh kësaj? Ah, ja. Okay. Veje buçka? Veje këtu më. Me dorim të lidhur nga gongu në gongu. Kur mbaron okay. Gongu, do të shoh muziket në banjë. Po. Kështu do jeni gjatë gjithë kohës. Nuk. Po për ta hequr është. Për ta hequr pastaj nuk mund ta hiqni nga ky çat. Duhet të zgjidhni, jo, as nga këto. Duhet të zgjidhni misterin se si të kaloni njëri tjetrin. Okej. Okej. Si më ndajni një pjesë mbar. Po. Si të ndajni nga njëri tjetrin. Dgjoj. Po mirë, do më dhëmë po, u ndava unë e para. Unë kërë? Në qafë fitime? Ne fitojmë, ne fitojmë. Fitojmë ne. Por, jo, nuk bie gongu dhe rësa të lidhë të gjitha. Hajde ne. Vej një. Në shikon Gloria. Duke të shumë kolaj për të shikon Gloria. A nuk duhet të ndosh se humni. Jo me si të të ndosh. Jo ta është e gongu të bani profë. Vosh ko kujdes ta... Nuk... A më nëmi me me bëni si një shakë. Po për ju se dini qa po bëjmë me një. Ju jo unë bashkë. Ta kujdes. Ku të di gjemi? Ta kujdes plevica. Mu që këja të tregon të si zgjitë. Do më thonë, po për tjetë. Jo, mu se, ju luta, mu se provonë. Hajde, Flor, për thonë. Nik më të njësë më shumë. Po shumë e tjeshtë. Shumë e tjeshtë. Shumë e tjeshtë. Shumë e tjeshtë. Dhe të rekëta më të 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 Jo, një së të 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 You know, I told you to go to the toilet, you need to the toilet, don't be wrong. Hajde, kush është, kush ka ngelur? Hajde, Dionis. Come on. Tani, hajde për tajt. Më ndosë një për bërë? Po, sit down, we'll smoke cigarettes, të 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 It's just who does it quicker.
So I'm gonna remove this when I do it so I can. They're in Brenda. I think so. It'll be okay, Papa. Brenda, you sash. Maybe we'll still be. Jo, mund ta veshësh, po nëse doni të dilni jashtë do të pak problem, kupton? Prandaj u pyeta që ku keni qef me ne. Jashtë po të thënë. Jo, sini të detyruar, tani vazhdoni jeton ju. Lir. Po vaje se jam. Ta kishë veshin xhu para se. Shko vishë. Bravo. Shko vishë para se të vi gongu. Do të vëmë veshin xhu. Kanë gongun. Do të më. Jo, jo. Do të më ne jashtë. Ta veshë rodi. Po gongu para se të jeneve, sa të veshin xhu. Hajde. Okej. Ju nidi të kosh. Do me veshë si pra, je sigur? Është më lehtë është për të nuk e gjëra. Është më lehtë. Po, po dolem jashtë. Okej, super. Po do shkosh veshësh pantallon? Me insistim se një mikrofon a do ti mbaj? Po. Thank you. Hiç më mirë, s'është. Edhe më pak. Kush ka del Paulis? Ne, është më lehtë pak. Jo, jo, jo. Provo. Gropa ti, po. Jo, jam të bë prova. Bëni prova. Jo, po me ide. Sapo e bën? Skara gongu. Mos filloni ju lutem. Skara gongu. Ju është të kushtuar. Do të bësh prova. Na do të bëj. Është dhe një çift që mungon. Kush mungon? Bane po më. Do na zgjidhësh pak sa shkojmë tani. Po, ka mundsi po, do edhe do e hek. Që të veshin një xhupë atë mbrojtë. 2 sekonda. Kurra ku u bë të veshin xhupë se di se do dalë në banjë ora. Do të bëj brenda ka dhënë jashtë. Ka. Do dalim jashtë. Dormi jashtë. Do të dalim banjë. Ajde vetëm pak të tërgoj se si. Së shme bëja me shve. Me të vizit të lirë. Se të tërgoj, po pra se putim krejt në gjithë rukën. Me kabinë e tjetë. Ti vetëm në në kartë të gjanë. Dhe në një gongë të dytë, prandaj. Në kartë të gjanë. Jo, duhet ja u vendosun. Po mene, të që. Mene. Lui, lui, lui. Mia, mia. Mia. Io per due mia non la vedo. Ah, ma, sto perfetto, Tony. Ne, ne, due cifre che mi vede. Po da che mi tu ne. Non sei buono, sei sorpresa mia, ti ne sei mamma. Ambash. A ti sei per mia, hai te marci cigare. Po da bella sorpresa, pse? Veç rrej se që je, veç kuptoj se me sy. Ti do ngërë, më së është, veç njërë një të ngërës, nuk e arru te. Ashtu, do më lejë, më të më kërë një duhe më shumë, dhe, bra, dhe më dalë dhe. Êshtë shumë e thjeshtë. Po pa, po s'ka gjithë, në thjeshtë, thjeshtë në lëme në kuptu. Por është jarë zakonisht e thjeshtë, e kemi të fituar direkt. Për një fraksion sekunde e kalejnë. Direkt. Këm e durë shumë njërë nga? Oke, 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 oke. Ditea, jemi një? Oke. E kuptome? Mua! Skaqë, mos bëj prova. Mos bëj prova se kemi shumë thjeshtë. Thjeshtë për qëndro, vetëm mos emocionam. E shumë e thjeshtë. Hajtë Albano? Ta bërë një dhe prova, ta dyshë. Po të dutrim që ju të nashif. Jo, jo, ju do vazhdoni... Jetën tonë. Ta shi, jeton e jujt pak të kufizuar, se nuk nështë se mund... Ajde në të këvatin, Niko. Jo, jo. Po bësha kamër dhe gjë. Ne do filmdojëm? Po, do zhitemi. Nuk keni... Jo, jo, do rini. Do rini, po prap. Bje gongu, ju do vazhdojnë e ku ta di, unë do në ikti me gëtu? Po. Do vi në bosko me ty. Do me ikti në toalet, kur të pi gongu dyt. Do zhitemi. Unë propozoj që kur të bje gongu i dyt, të dalim të gjithë jashtë, dhe të përpishemi që tjetë këtë dhe pamje dhe të jemi të gjithë dhe me thënë në tjetën pamje dhe të përpishemi të zgjidhemi. Të shënë ka dhe hapsirë. Ma bene. Ajde pak të bebe që? Që shok pak, jeni okej? Okej, loja fillon kur ashtu gongu. Jo për të zgjidhë. Për të filluar jetë. Fillon zgjidhja. Ideja është që për të zgjidhë për mendoja që të dilim jashtë të gjithë. Me që ka dhe më shumë pamje dhe të fillon që të jemi të gjithë në një vënd. Për zgjidhja. Ndërsa për momentin ta shi përpishuni që mos të jeni në dhoma shumë të ndara, se nuk ju ndjek do të unë personalisht me të në të drejta. Ragongo, ragongo, ragongo. Ragongo? Në duke të ragongo i ka. Jo, jo, nuk duhet... Gongo parë. Nuk është përshqyti është... Po leni është zhjire, në shkeni. A ju përkati zhjire të ragongo. Nga saloni e... Mos kaloni në dhomë të gjumet, ju lutam.
Vetëm qofë se doni të shkoni në tualet. Do vi unë. Jo, nuk e ti, po. Kisha marrë raport, po kisha bërë. Kisha marrë raport, po kisha bërë.